Analistikan i qari thotë se pas më shumë se 23 vitesh Kosova po kontrollon veriun duke dëbuar organizatat kriminale. Si pas ti, kjo qëtësi që është aktualisht në veri nuk i konvenon Serbis, prandaj Serbia po vazhdon me provokime të parashtura ndaj Kosovës. Tanim shiet qartë se këthimi i qëtësis dhe stabilitetit në veri po i pengon edhe më shumë se qëprite i Vučićit dhe bandës e ti, madje shumë më tepër se që është besuar nga disa vende ndërkombëtare ndaj Serbia edhe po vazhdon me provokime të parashtura ndaj Kosovës me qëllimin e vetëm që përsëri ta përshkallëzojnë sado pak situatën plotësisht të qetësuar në veri, shprehet ai, sa i përket takimit të drejtoreshës së NATO-s me udhëheqësit e institucioneve të Kosovës, qari thotë se mund të merret si sinjal se pas kërcënimeve të Serbisë fashiste situata në veri mund të përkeqësohet, andaj duhet të merren edhe masa. Në kuadër të luftës në Ukrainë për shkallëzimit të situatës në lindjen e afërt dhe acarimit të gjendjes politike ndërkombëtare, presidentja Vjosa Osmani ka zhvilluar takime me shefen e re aktuale të NATO-s për vlerësimin e situatës dhe ndërmarrjen e masave paraprake në rast nevoje edhe në Kosovë e me theks të veçantë në veri. Kështu që edhe temë e këtyre takimeve ishte situata në veri pas kërcënimeve më të reja të Serbisë, kur dihet mirë filli se Serbia disa herë ka organizuar përqendrime masive trupash dhe grumbullim mbi proporcional të forcave të ushtrisë përgjatë kufirit. Verior të vendosur edhe në pozicionime lufte kundër Kosovës, shtoi analisti Gani Qari.